Protesta e ditës 162 në mbështetjet e Berishës ishte një ditë e veçantë për demokratët pasi gjykata e njohën si kryetar liderin e tyre historik. E ky gëzim nuk u fshi as nga vetë Berisha, e cili në fjalën e tij nuk nguroi ta cilësonte si historike vendimin e gjykatës së apelit. Sot nuk ka fituar Sali Berisha, por ka fituar demokracia. Sot ka fituar çdo shqiptar. I vetmi i humbur sot është Edvin Rama. Nuk mungoi as falënderimi ndaj gjyqtarëve që sipas tij shpëtuan pluralizmin duke ndalur grabitjen e flamurit të PD-s. Sot gjyqtare guximtare kryen aktin më të madh të trimërisë. Patriot të vërtet injoruan çdo kërcënim dhe vendosen në përputhje me ligjet dhe kushtetutën. Berisha, duke e cilësuar rithemelimin si histori suksesi, lëshoi një apel për bashkimin e demokratëve. Sot nuk ka më parti me vul, parti pa vul. Sot nuk ka më parti demokratike e vërtet, parti demokratike e pa vërtet. Sot ka vetëm një parti demokratike. Gjithashtu ish kryeministri bëri thirrje çdo opozitari për të bashkuar rreth PD-s, pasi sipas tij, pa këtë parti, Rama nuk mund të rrëzohet nga pushteti.